Prej disa ditësh, mësues të sistemit para-universitar për zonën e Elbasanit ka nisur trajnimet në Universitetin Aleksandër Gjuvani në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve. Këti trajnimi do t'i nështrohen 3175 mësues, punonjës social, oficer sigurie, si dhe drejtues të institucioneve arsimore para-universitare në Elbasan. Koordinatorja për trajnimet në Universitetin e Elbasanit tregon për aty se ku konsiston ky trajnim dhe natyrisht pritshmërit. Aspekt shumë i rëndësishëm për zhvillimin e vazhdueshëm profesional dhe një lidhje, një urlidhse midis institucioneve të arsimit të lartë dhe institucioneve të arsimit të parauniversitar. Duke ndërthurur së bashku dhe të rejat më të fundit në drejtim të shkencës të teknologjisë, integrimin e shkencës dhe teknologjisë në edukim dhe nga ana tjetër dhe një lidhje me kurrikulon e arsimit paruniversitar, me ato aspekte të vlerësimit ndërkombëtar dhe mendoj që ndoshta ne shumë shpejt do të kemi rezultate në procesin e të nxënit dhe në rezultate të ndërkombëtare. Trajnime të tilla për mësuesit e sistemit parauniversitar po zhvillohen në të gjitha universitetet e vendit, sipas një grafiku të paracaktuar, në varësi të numrit të arsimtarëve që mbulon çdo universitet.